Bungaj lumë që në kontë. Bungaj lumë që në kontë. Batë? A, batë. U lumë mirë batë. Po, batë. Kur a pasim i shtru dorken, i kalzuim edhe për shkaj u kem të jirë. Batë? Ha, batë. Ngo batë? Fër batë. Po dohen batë? Ani batë. Ka burat, kanë me në kalzu që shme do pasunin. Po, ka dalë, cilë është batë? A, kjo batë. Unë jam batë. Ha, batë? Po, ka dhe i bat. Që që kene anë atë këj bat? A, ukë. Ukë ti? Shokë. Shkrye ukën që aty mbeshu i shokë. Hajde. Harje e doftë këtë punë pas një vendosë mu dajka, pa? Kjo, kjo, valoj. Pa. Valoj, vic, hajtë, sa me do pasunin, se në bashkë në me hajtë? Po, bashkë në me hajtë. Po, para se me i dajtë, ekzistojnë dy mënyra dëmjes, apo doni me dajtë për gjys? Për shka shëtë bërë, që më lau zi që është. Kja bërë, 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 kja bërë. Apo po doni për kryje me dajtën? Qa shto për dajnë, për kryje? Që për kryje batë? Ngoj batë burrat për kryje. Që për kryje batë? I ka kryje? Po me kanun batë, është ose kështu ose ashtu. Kjo është ma mirë për kryje, mi do. Ani për kryje? Po për kryje mërë? Po për kryje. Ani për kryje. E mirë, mase u vendos kjo pun për kryje? A po batë? Po batë. Qa shto batë? Shkruani për kryje për kryje. Sa kryje i ki u këti? Nja, hu nja. U këti nja është. E, bosi? Nja. Nja? E, ti sa kryje i ki? Nja. E, kërti? Jo, pasu në jëmë 7. Nëmë. 7. Një, pas 7. A je kërshetra, kërshetra i ka 7. Një, pas. Një kryje unë. Po. Një kryje nusja. Po? Ninja. Edhe... 5.000. Au, i gja, po, t'i kërëj, që, pa, se i kërëj, ma se unë më kërëj, 7.000, a? Po, 7.000, 7.000, 7.000, ti një kryu, shtyra një kryu, më një kryu, në vetja. 7.000, po, kjo beqar. Një shpi e keni, a po? A, i shra, po, dhe një shpi. Sa voma i ka edhe shpi? Kusna? Po, sa soba për këtë, sa soba e më? Gjoft. Gjash soba. Mase i pas ka 6 soba. Papa. Një sobë ty, 5 soba ty. Ty po t'bjen mu gjerë pak, edhe 2 soba s'pi komi t'i dojë, se ti 7 kryje. 5 soba mu, ti njo. I mara në ty ja qatë. Ma, po i bojmë basë. Po ma i bojmë. Shkrumë. Po ma i bojmë. Një sobë. Pa soba. Po, po. Çka keni tjetër me dajtën? Boshën. Boshën e kanë. Boshën, çka keni në boshë? Veshë, vej maki, kashaj, eme, vërme, i sharet. Kemi të mjëllë, ne? 10 lekje, kjo. 10 lekje. Kaj, kaj, ti këmë hurim, kaj, këmë voj, këmë herë, këmë... Edhe 8 patligjone. 8 patligjone, po tjerë. Patligjonët, s'po konsultona me... Me djemë të heqë, mas leti ko kam i dojtë. Ty 7 leje patligjona, ty një leje patligjona, se një kry 7 kry. 7 po një. Po, 7 po kje pak ma zorë. Po dhe po ka një në 7-it, ka një i bjenë. Po 7 një 8. Po 8 janë, 8 ashe 8 ramajnë, po mija hitë. 7 një 8, po. Po, po. Po pak ma zorë kje ptash për bjenë, se 10 leje. Po. Të konsultuona me këta djemë. Ha. Kje pt? Ja, ja, unë s'du kjep, unë i marrë të bolë si kjep, ka vinë kjep, jo bashkë kam vinë kjep. Jo bashkë kam vinë kjep. Jo, jo, drejt duhet mu dojtë, kjetë këtu. Unë i marrë të bolë si kjep, unë i hollë të këta. 8 leje gjys kjep ti, 1 leje gjys kjep. Leja nuk dojtë për gjys. Leja këti 2, 2, jo një për 2. Pja folë, anë e ti 2 ti të kajtë. E, unë i të një, a më dja që këti kajtë, të le kjep. Po të bje ty shumë dhe hera dy që të ure mirë. O, bashkë, e bashkë së pojë më ura së të... E dhe më të si burat ma arat. Ma arat i burat. A u gjast. E me kom në lamë së pojë ashtë më ura. Që tërë shka shka patët, a patët traktora... Me ta këtë me prishtë. Traktori mas në e dojmë, po... Na i mola kene, a na i. Po 50 mola, ja? 50 mola, trupa. 50 mola. E ku me shumë bashkë.
trupa ta shmi heka? Jo, jo, kena mi do. Mi do, mi do. Qumash mi do, jo, shkë se kush mi prek, valla, ja, mi prek, mulla, kush mi do. O, jo mi do kështët mi prek, po mi avdo, për gjëst. Ti 3 lejt për shamol, ti 3 lejt që shtë ti një zaqaj. A, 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 mora dhe shpa. A, së gurt, dhe i burra. A, një, a, ju. Ja, mori ma vesh më vesh. 4-4 trupa i takojnë ati për 7 kry, 6 trupa molla ty takojnë. 6-te. 2 hanë. 4 shka toka, keni di... Po, kina mal. Mal? Po, mal. A kine shumë? Po, po. Janë 2 hektarë. 2 hektarë, po. Janë 2 hektarë, amigë. Ja, 2 hektarë, bax. Me letra 2 hektarë, sa të janë... 2 hektarë. Dërgjofës. Dërgjofës, e. Atëherë këto pedoj minerën, ose 1.7 hektar ty 1.7 hektar, no? 2 ori ty 1.7, a? Qashtë Shkruje 1.7 ti, 2 ori këti Shkruje pas 1.7 ti Po dhe? Ty ma shumë pëtë bja 2 ty, mu as 2 jo Vëllëm 3 pi bing ti Jo, që ato një më se doj se shkrutë jam më se pësh letëm aty. Jo, rritën të mija, mija... I rritën të ti, mira, më se doj. Rritën të mija që një orë i le, sfidojnë që ato. Tjetër, që keni? Tjetër, që keni? Traktora, kjera... Pa janë dy kjera e një traktor, për traktori pështë. Për traktori pështë. E atëre... Mase ko ka traktori prish, traktori takon ty, a dy kjera ty. Mase me thmi dy kjera. Jo, pa nuk vëzit bas ti. Ja ma shumë një gjumë për traktori. Ja ma shumë. Aj, goldonë ki bat, goldonë ki nashri. Traktori, s'kom patent. Jas. Dhe një ujtë. Aske, s'kom kje. Po për që ato që s'kom patent. Në bërë kem qaj. Ako që patala nga. E ban kom vjeti, jo. Boja që kaj. Që tër shka keni me dojten. Shka. Do një dugoja di shka? Ja dugoj s'kena. Te i dugoj. Ku kena ma e dugoj s'kena dugoj? Moja ta jetë sa dikit edhe ati a mesin ati e në kohë. Ma e dugoj tonat? A tonat, ja! Ma unat vapa që ne kalion, s'kem dugoj. I kem edhe një hektar e gjysë me tokë. Ora. Kalama që ora. A, që përdoj. Vohën, po, një vohën. E, atere tokën pedojmi 1.3. Hektar ty... 1.3 mu. 1.3 hektar. A ty 2 ari. 2 ari ti, 1.3 hektar ti. 1.3 ki. A jini të i shkru se i harani? Jaja, ka e di gjen, ana pëndosh me nënshkru, edhe pëndosh me nënshkru. A kini edhe shka tjetër me do? Ja, burra i lumt, i lumt goja, i lumt bërnija, se mirë na kini do. E jo, ishtu ka të zoi ka të qaj u karot, ashtë kërë. Hada. Që para se me nënshkru këshyrë edhe një herë, se duhet me majtë këtë fjallë. Po qëre, po shkujna me bocin me shoqen. Shpi, kuj ka 5 soba. I të shka. E, u ka se soba? Një sob. Një sob, 5 soba një sob. Po, shkujna me bocin që kene. I ka 8 lej kepi ka kjo. U ka sa i ka? 2 lej kep. Tjetra? Shkujna me patligjona. Patligjona ti ka 7 lej patligjona. 7 lej patligjona. Një lej patligjona. Po. Edhe molin. Molin e keni 1.7 e ka kë. Uka. Mullat. Molin. Molin. Molin se dhe po edhe mullat kesh kaj po. 0.20. 0.20, po. Mullat. 0.20. Kë i ka 44 trupa. Po. Kë i ka 6. Ba. Edhe kene. Edhe lopat. Lop dhe shë i harrum. 7 tru kë i ka. 7 lëp i ka kë? E kë? Kë ka vicin. Qëtër shka kë? Edhe tokën ara që kene punëni. Kë ka 1.3. Kë ka 0.2. Po edhe kërët. Kë ka 2 kërët. Lëp të i pas këtë do vetë se nasë umorën vesh. A lëp e lëp? A ba? Sa lëp i takojnë ti? Ti një lëp, a? Dhe mu tha vish. Vish? Pse lëp ti jo? E ba që mu në zdo sa lëp. A në batë që ashtu. Ape në nëshkru një ta që tu, ale dunim i majtë këtë fjallë, që? Po, këtë e nëshkru që ashtu? Ja, nërë ka dodi, he. E kema petë pa dodi, ha. Ja, e kena do, ke. Ja, në fund të dirë atje, ti qenefin. Pa, qenefin nuk dohet. E dohet, dohet qenefin. Po qenefin, jo bashkë, po gjysë e kem që aty. Ko shkoj shkje, une? Qysh dohet qenefin?
Dalçini e rria. O bac. Ajo grope mush, jo. Grope kemi mush. Na, na kemi mush. Po dhe po na kemi mush. O, ta na dojmë ato. Qysh me do, bak? Dhe po e dojmë na. Se mu të bot, ju edhe ti. Basë. Po, që ja? Po, po. Shtatë kofa ti i merë një kofune. Dhe. Po, ti ka ma shumë. A, shka ma shumë, jo mushët ju sënëte. E ato bëshit me shënë ti u merë një ato ju. Dhe, shkëni ma e ndesh. Ha, basë. Ti më së mërzit pas anë, se s'kjo basë më marrosh, kur s'ju shi.